Show. Miri East Side Family trondit Big Brother VIP Albania 5, nuk e prisnit këtë. Big Brother VIP Albania 5 vazhdon të ndezë debate dhe emocionet. Por këtë herë vëmendja ka shkuar tek Miri i famshëm nga East Side Family. Banori ka surprizuar të gjithë me një sjellje që nuk e kishim parë kurrë më parë brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Shikuesit janë përfshirë në një valë të vërtetë diskutimesh në rrjetet sociale, pasi Miri ka treguar anën e tij më të ndjeshme dhe më të sinqertë, duke u bërë menjëherë një nga figurat më të komentuar të edicionit. Jo vetëm që po bën lidhje të forta me banorët, por ka shkaktuar edhe momente të paparashikueshme tensioni dhe emocioni që kanë lënë pa frymë të gjithë. Fansat e tij nuk ndalen së shkruari. Miri po tregon se nuk është vetëm muzikë dhe ritëm, por një personalitet i fortë dhe emocionues. Duket se ndikimi i tij brenda shtëpisë është vetëm në fillim. Dhe dita ditës duket se po e shndërrojnë në një nga konkurruesit më të fortë të Big Brother VIP Albania 5. Çfarë do të ndodhë më tej? Do të shohim një tjetër surprizë nga Miri? Apo do të shkaktojë debate të reja mes banorëve? Publiku është në ankth. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.